Shenjat janë ende të pranishme në rrugën e lagjes Arbëria në qytetin e Gjilanit, ku të hënën mbrëmë ndodhi një vrasje. Aty u shkrepën 7 plumba e si pasoj mbeti vdekur një person e u plagos një tjetër. Një natë më parë në këtë lagje pas një përleshje të armatosur, beti i vdekur e gëzën Rafuna 22 vjeqar dhe u plagos rënd Baldrin Halimi 29 vjeqar. 22 vjeqari e gëzën Rafuna, i cili u qëllua për vdekje para shtëpisë të ti, në emergjencën e Gjilanit arriti pa shenja jetë e konfirmoj mjekët kujtësar, ndërsa 29 vjeqari Baldrin Halimi ishte pranuar me 2 plag në trup. Për të transferuar pastaj në qendrën klinike universitare të Prishtinës. Nga kjo e fundit ishte dërguar në paraburgim mëngjesin e së martës. Policia e Kosovës kishte arrestuar pas vetëm pak orësh nga ngjarja 3 të dyshuar. Për të marrë këtë informacion, policia rajonale Gjilan, gjithësisht njësia e timi rajonale, zbashku me forenzikën rajonale, si dhe në bashkëpunim të ngushtë me prokurorin për krimet të rënda pranë prokurisë të Milorin Gjilan, janë angazhuar dhe kanë dalë fillimisht në ekzaminimin e ngjarjes, e më pas edhe në grumbullimin e informatave që të kemë një pasqyrë të qartë lidhe me ngjarjen që ka ndodhur dhe rrethonat që kanë sjellur deri te kjo ngjarje e rëndë. Azemi ka konfirmuar se të martën është arrestuar edhe personi i pest i përfshirë në këtë rast. Edhe sot si rezultat i ecurisë apo i vazhdimësisë së hetimeve, është arrestuar edhe personi i pest, i cili së shpejti pritet që edhe ndajtive prokurorit të merë vendim për ndalim prej dyshtetëtorve. Zotë, këto janë ato informacionet e para që mund t'i ndaj me ju dhe përmes ju edhe për opinionin publik. Viktima 22 vjeqare, si pas familjarve, ishte fëmi vetëm i prindërve. Madje baba i ti, si shtreguan për televizionin shtat prapa kamerave, të afërmit e ti, kishte dëgjuar krismat e me të dalë para shtëpis, djali kishte vdekur në krahët e ti. E për të njëjtin të martën, familja hapën dyert për ngushlime. Në familjen Halimi gjithashtu nuk kanë shumë informacione për ngjarjen, ata televizionit i thënë se gjithë informacionet që kanë i kanë pranuar nga mediat. Ndaj 5 të dyshuarve, prokuroria tashmë ka dorëzuar kërkesën për caktimin e paraburgimit, në ndyshimet se ata janë të përfshirë në veprën penale vrasje e rëndë.